Plasëritjet e para fillojnë te mosnjohja. Mosnjohja e vetes dhe mosnjohja e partnerit. Tani, ne I përmendëm ato këndet e dashurisë edhe si shprehin njerëzit. Mirë. Dikush e ka më të theksuar njërin kënd më shumë se tjetri. Edhe do të di, për shembull, unë si person, cilin kënd dashurisë e kam më të theksuar. E kam ndjenjën e përgjegjësisë, e kam afërsinë, mundi me I afërt me dikën, mundi më I lidhur, ajo që është attachment, apo romancë. Ta du të di, për 1, 2, 3, cila është më e theksuar të unë. Dhe dyta, të di të partneri im, të gruaja ime, se cilën e ka më prioritet. E ka ndjenjën e përgjegjësisë, e ka afërsinë, apo romancën. Njerëzit sot punojnë, edhe aty ku punojnë, ka dhe gjinis tjetër. Edhe po e sheh aty një grua, një femër të pamartuar e cila është shumë edhe pas karrierës së saj. Edhe është shumë principiele, është person I cili I merr përgjegjësitë ashtu siç duhet, ka përkujtesin e duhur, edhe tash e sheh një cilësi te ajo që nuk e ka te gruaja e tij. Edhe këtu pastaj fillon të sheh edhe të lakmoj. Mirë po, këtu mund të ndodhë një gabim. Sa ajo mund të jetë përgjegjëse, ta ketë ndjenjën e përgjegjësisë të lartë, edhe të përkujdesit në punë, po nuk do të thotë se e ka edhe në shtëpi. Nuk do të thotë se e ka edhe ndaj fëmijëve, nuk do të thotë se e ka edhe ndaj familjarëve. Edhe këtu do thotë njerëzit tani se rezultat se nuk e njohin veten siç duhet dhe nuk e njohin partnerin siç duhet. Se këtu tash është problemi. Ka një lloj të meshkujve edhe të femrave që dëshirojnë nga bashkëshortja dhe bashkëshortja të krijojnë copy paste, një kopje. Thot unë e kam këtë cilësi, duhet ta kesh edhe ti. Më mirë është, si më themi, ta realizosh veten te partneri yt me diçka që nuk ke. Jo me diçka të njëjtë, nga se me të njëjtë është diçka monotone. Mirë po, dikush dëshiron të njëjtë. Edhe në këtë arsye pastaj ndodhin probleme. Dhe kërkon diku tjetër pastaj të zbrastin që e gjen. Edhe këtu për këtë arsye dëgjon thot, po pse ju divorcua ose ajo u divorcua kur është gruaja e mirë, është ndukje e mirë, punon e gjitha ato, është se e kërkon atë cilësinë që nuk e ka, domethënë, bashkëshortja e tij. Dhe kur burri apo gruaja e sheh një cilësi te dikush tjetër, një cilësi që mungon në shtëpi. Ndodh kjo sepse në vende të ndryshme të punës apo fakultet apo çfarë do të qoftë ajo, njerëzit I shfaqin vetëm ato anë pozitive, vetëm ato cilësitë dhe këtu pastaj nuk I njohin ato, nuk e dinë se këtu ka ndoshta një cilësi, por mund të ketë shumë çka tjetër, të cilën nuk e njeh shumë çka që nuk është mirë ndoshta. Kjo përbën një problem në vete. 8 orë pune është koha e aktivitetit. Koha e aktivitetit kur ti ke energjinë e dur. Apo tash shumica e bashkëshortëve nuk janë zbashku në këtë kohë. E vërtet. Po janë me dikë tjetër. Edhe e shohin në formën më të mirë edhe në energjinë edhe në potencialin. Edhe tani kur vjen në shtëpi I raskapitur, edhe ai edhe ajo fillon tash bën krahasime me diçka që nuk krahasohet. Do thotë secili duhet ta vlerësoj gruan ose burrin e tij në bazë të këndit të cilën e ka. Do më thonë, në qoftë se e ka ndjenjën e përgjegjësisë, ta gjykoj, ta vlerësoj në bazë ndjenjës së përgjegjësisë, jo në bazë afërsisë edhe tjetrës. A kupton? Jo atë që nuk e ka, po atë këndin të cilën e ka, aty e vlerëson. Jo. Pra ta përforcoj atë që e ka. Po. E jo atë që s'e ka tash ta bëj gjykimin. Jo, se këtu ndodhin gabimet. Ndodhin edhe krahasime të ndryshme. Do thotë, nuk kënaqet me atë çfarë ka, mirë po kërkon diçka që nuk ka. Dhe këtu pastaj ndodhen ato problemet ose qëndrojnë në martesë vetëm sa kanë një interes të përbashkët, kanë fëmijë ose kanë pasuri ose diçka tjetër. Pra duhet pranuar ato dallimet dhe të mos imponojmë diçka që nuk është, mos ta tjetërsojmë personin bashkëshortën. Pastaj fillojnë për shembull, të cilën sikur ortak njëri me tjetrin, si ai ortaku I cili e ka një farë lloj babëzie, është koprac edhe filloi ta vlerësoj në çdo imtësi.
Dhe thot, filloj secili të luftoj për dominim. Secili ta dominoj tjetrin edhe ta urdhroj tjetrin e kështu me radhë.